Yeah, Under School Raptology. Kalum ko gjo do vjet kur me rap u pa ta ndesh. Tash një umë si fryma re, sa ma larg mos me na tesh. Se pa iri ndodh naj rast, si një kodi kur aj kas për njani jet pa oxygen. Tjetri shon jetën e plas. Ka do gjin që doj problem, kush e lyp këtu e ka gjedi. Kush bën della tana, veç sa një story me met. Se një me o e vërtet, me muzik do me dal drit. Po kur një që unë e ktheva, i duket si kur me ti vështirë. Një me koha shpejt po shkon, nëse ngulitet si kur gosh. Duket nice kur je high, e dikun tjetër e që t'posh. Se harroj fjalën ndera dhe pse i patën terë n'udhën për me kur sukses. Këta t'mint ja kanë hup çdo vlerë. E kjo toka keq shkret, po apet diçka po qet. Çdo problem ka sukses edhe pse hiç nuk o let. E shumica e repera kqyrin veç qysh me mi gjallë. Shkurt e shqipi një budall, seksi si unë e gjeneral. E po jeta si shkon sende, se na i shumë po vdek. Bile shpesh e rëmë shkon mene, që kjo boto e vërtet. Që ajo që ki gjithçka, kur që s'bot bajat. Her me këta, her me ata, se kur kushti s'po ka vat. Ka plot njerëz për ty e faqe, se shpesh i hup vëdia. Do nuk ngijen me kit jetë, dojnë varr me ime lira. Tu shpres shumë, mos po ngjallet e thot her do kur i kam. Se senet e budallë kanë bo milion plot pa fam. Dikon jeta veç e prish, si du mos kush fantazojnë. Dikon e bën muni mirë ata që familje krijojnë. Do jetojnë sot për nesër a do tjerë, veç për sot do rriten me plot hare. A do çdo ditë tu qit lot. Thuj se u rrita në për rrugë, nëse qashtu njesh balla. Dhe ti për ditë shumë mirë që unë dhëm zemra me t'po nxorr. Unë s'kom faj që e qarret që ti tu bëhet birë. Për dikom vdekja o dëshirë, tu plotso flam të mirë.